الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قمت تاكون الله سبحانه وتعالى صلاة والسلام وكوشي في دربوب التي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلا نتيجة بجيطة تاتة سلطة ديك انذا باسون تيري ديك انجيمي لجر دوش بشخاك تكوز نوك دوتا جاس اسفاك vetëm i dujuri kujtoj me një hadith për nga meri sallallahu sallam edhe aja është ka thonë kefa bil moti wa idha mi afton si këshilus mi afton si digjerot mi afton si ders vori dhe vdik andaj shumë prej djetarve islam kanë thonë nëse sot nëse dhe ditën e vorit edhe në vareza nuk i kthesh Allahut nuk thue bol Allah kam gabu dhe ti jam dhe të të kthije nëse edhe sot nuk e kupton realitetin e kësaj dynjoje, nëse edhe sot ti nuk e ki kuptu se kjo dynjoje nuk vlej ka asgjë, nëse edhe sot se ki kuptu se këtu me ti nuk vin kurkush, vetëm se punë të mira, veprët e mira, imoni, nëse edhe sot se ki kuptu se kjo dynjoje është mashtruse, është kaluse, dhe është te për erënshme, nuk ka ditë që ki me kuptu dhe një ditë tjetër. Andaj edhe Imam Ahmed ibn Hanbeli dhe shumë prej dietarëve islam thanë, nëse ti nuk të mush me në varri, edhe nuk të mush me në vdekja, edhe libri Allahut Kur'ani familjar, edhe kodrët dhe malet, mush ka tru parasive tuj, ti nuk mush është men. Andaj vlezdashër, sot ashtë kuva që mu pendu të Allahut, me kërku falet të Allahut, me në thonë Allah kemi gabue, o Allah jemi mashtrue, o Allah shejtoni na ka fitue, ama prej sot të ajop mi besën, se ti kina me të nguhe, edhe vetëm rrugën tonë do të esmi, edhe me ndjenë Allahut në gjennet gjithve me nështije, jara për alemin. Andaj vlezdashër në emër të familjarve, edhe njerë ju thamë, Allahu i shpërblef, Allahu ju begatuf, për çdo hap të cilin e keni bu, Allahu një sevap bashtof dhe një gjuna ja u shif. Vlezët e doshën, nuk ka dyshim, se tash që këto momente duke dalë për këtive varezeve, gjithë shva jemi të pranishëm këtu, vetëm se kemi fitu di kodra të uhudit altan sevapë, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha, kush ja falë muslimonit gjenozën, e ka sevapin sa kodra uhudit altan, e kush e përcjell deri në stacionin e fundit, Allahu ja jep sevap di kodra altan të uhudit, sikur mi dhon sadaka. Andaj në emër të familjarëve, edhe njerë ju tham Allahu ju shpërblef, Allahu ju nderof, Allahu ju knosh, ashtu si që i keni nderu Allahu Xhennetul Firdaus nasib ja u bëftë ja Rabbel Alamin. Edhe një send, i pami do tjetë 3 ditë tek Qamili në Vizbek, kurse 3 ditë e tjera do tjetë në Batinë. Kështu që gjithë kush i cili vin, Allahu ju shpërblef, Allahu ju nderof, Allahu edhe njerë në Xhennetul Firdaus, gjithë se bashkë, Allahu na bashkof. Lusë Allahu na zavajgjel me emrat e ti të bukur, dhe cilësit e ti të mira, këtë ditë të mëshirës, këtë ditë të rahmetit, duke ra shi dhe duke zbrit rahmeti Allahut azza wa jall. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nësa është koha me shi, lutën i Allahut subhanahu wa ta'ala, sa Allah i pranën lutjet, lusën Allah në azza wa jall që këtë motër, Allahu me e falë. Varin një abon një bavë që prej bavë që e gjenet. Lusën Allah në azza wa jall që familjarve sabre. Lusën Allah në azza wa jall ata dhe gjithë të cilët ka shku para neve, dhe gjithë ato të cilët do të vinë dhe do të tërzojnë shpirti me la ilahi lallah, Allahun Xhennetul Firdaus të nga bashkon. E tham një fjallë për Sametin edhe për Alaudinin. E di vlezit dashër se këtu nuk mbaron në dashuria jote edhe lidhja jote me si dhe prindrit e tu. Do të vazhdojnë deri ditën e gjikimit. E hedijen më të mirë ti edhe gjithë ne, qka jemi të pranishëm këtu, nëse dojmë me pasën se vop edhe pas vdekës, është nëse i falmi 5 kohë namaz. E nëse i falmi 5 kohë namaz, wallahi 5 herë në ditë, kime e kujtu familjarin e tanë, e veç ati pritë, andaj vlazashër, lusë Allah në zëve gjellë dhe njëherë, Allahu ju shpërblef, Allahu ju ndërrof, wa akhir dawan, alhamdulillah, rabbil alamin, Allahu ju shpërblef.